Ham falënderimet tona të panumër të qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin bi më të zedhurin e njerëzimit, Muhammedin Alehi Selam, familjen e ti të pastër, shokët e ti të ndershëm, dhe mbi gjithë ata që e ndjekun rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, vazhdojmë sot me temën që jemi duke u shështru, që sa kohë e cila ka të bën me thirrjen islame dhe pengesat që i ka kjo thirrje në rrugë. Jemi duke folë rreth pengesës së rëndë që ka të bën me paragjykimin. Kemi folë rreth formave të manifestimit të paragjykimit në gjumat e kaluara, nërsa sot inshalla do të fillojmë me folë rreth shkaqeve që ngjajshëm me pengesat e tjera për cilat kemi folë, ngjajshëm me to edhe kjo penges pra i ka shkaqet e veta, pse ka mundësi të bjen edhe thirësi edhe thirëseja, pse kanë mundësi me ra pra në këtë ves të ligë, në këtë ves edhe smundje që është pra paragjykimi. Ja se edhe kjo i ka shkaqet e veta. E që prej tyre, dietarët i kanë nëmru dhe kanë thanë se si çështje e parë është se kemi të bëjmë të ky individ, kemi të bëjmë me njetin e keq edhe tabiatin me e qujt ashtu të presht, e të cilat nuk vinë rastësisht të kënjerju pos për shkak të mëkateve të vazhdushme në të cilat pra bjen njerju, eshin këtë rast pas ka mundësi edhe thirësi edhe thirëseja, e që këmgullja në mëkate, vazhdimësia në bërjen e mëkateve, do mos dëshmërisht pra e sjell njerëjun deri tek aspekti dhëtë i paragjykimit edhe asaj që vërtet pra mos të jetë në gjendje tani edhe ti gjykon gjërat si duhet, por të vjen deri te ajo që madje jo vetëm të paragjykon njerëjun, jo vetëm të paragjykon a institucionet të caktuara, por edhe të vjen edhe deri te ajo që të ketë paragjykime edhe mendime të mrapshta madje për vetë Allahun Gjereshanuhu, për atë edhe Allahun e të rekë vrejtën edhe i përshkruun. Pra, mushrikët edhe pabesintarët që vërtet në kufrin edhe shirkun e tyre vinë deri në këtë shkallë sa që edhe fillojnë edhe ta paragjykojnë Allahun Gjereshanuhu. Për atë, Allahu thot, wa ju adhibe al munafikine, wal munafikati, wal mushrikine, wal mushrikati, dhannine billahi, dhannë sëvë, alejhim dairet u sau i vëgadu bë Allahu alejhim vë la'nehum vë addalehum gjehenneme vë saët mesira. E kështu thot Allahu Gjereshan do t'i dënon munafikët edhe munafikët, bura dhe gra, edhe mushrikët edhe mushrikët, e të cilët e dhanine billahi dhe në sau, të cilët kishin mendim me një fjalë të qëroditur, kishin paragjykim të mrapsht ndaj vetë Allahu Gjereshanuhu, alejhim da i retu sëu, por e keqja do t'ju kthehet, thot Allahu Gjereshanuhu, atyre. Wa ghadiba Allahu alejhim wa la'anahum, edhe Allahu Gjereshanuhu është hidhru, do t'jeti hidhrua ndaj tyre, edhe i ka malku ata. Wa a'adda lahum gjehenneme wa sa'at masira, edhe për ta ka përgadit me një fjalë, ju ka bërë gati gjehenemin, e sa vendbanim i mrapë, sa vendbanim me një fjalë i keq është aji. Ajeti i gjashtë i surës El Fetë. Pra, këmgullja në mëkate, këmgullja dhe vazhdimësia në bërjen e gjunaheve dhe të mrapshtes me një fjalë, njeri unë dëmës dëshmërisht, pra, e sjell deri te paragjykimi. E sjell deri te ajo që vërtet të fillon, pra, gjithë shka të shiqen me paragjykim, e deri sa që ndoshta të vjen deri te edhe paragjykimi ndaj vetë Allahut, Allahu inshallah na mbron. Çështja e dytë është se, si shkak që njeri unë të vjen deri te ajo që të goditet me paragjykim, është se ka të kemi të bëjmë me mosformimin e shëndosh në gjykimin e gjërave edhe të njerëzve në përgjithësi. Njeriu që eventualisht e ka pas të kalueshmen të atill që nuk ka pas se kush ta edukon si duhet, nuk ka pas se kush me një fjalë ta ngrit atë në aspektin e formimit të tij, e që e dim fort mirë se formimi ynë nuk ka të bën vetëm me arsimim, këtë të cilën e dim se vërtet na vazhdimisht jemi tu insistu jo rastësisht, që arsimimi ton duhet i bashkangjitet edhe edukimi, sepse vërtet vetëm arsimimi pa edukimin neve jemi dëshmitar edhe në të kalushmen, po edhe sot edhe nesër, se çfarë kuadra me një fjalë edhe çfarë njerëz na ngrit arsimimi edhe kur ai arrin ndoshta edhe në shkallë më të larta.
Pra arsimimi që nuk ka edukim të shëndosh, ai nuk është çudi që vërtet të ngrit kuadra edhe me diploma të mëdha, edhe me doktoratura ashtu me radh, por jo të cilat kanë me ditë vërtet se çka është interesi edhe i vet i tyre, i familjeve të tyre, e mos flas kur është fjala për shoqërinë ashtu me radh. Prandaj edhe jo rastësisht për të gjykuar dohet mirë edhe marr. Në Islam kërkohen katër gjëra me i pas parasysh secili prej nesh. Nëse këto nuk i kemi parasysh, domosdoshmërisht kemi ardhur te paragjykimi e jo gjykimi i shëndosh, qoftë ndaj gjërave në përgjithësi, po qoftë edhe ndaj individëve. E para e tyre kanë thënë dietarët është që gjykimi i shëndosh tek ne është kur ai bëhet në bazë të asaj që ne fillimisht shohim edhe shohim pranë nesh. Kura fjala për individ të caktuar se ata janë të rregullt në diçkafin, atë që e shohim, të gjykojmë bazë asaj, jo në bazë të asaj që ne të hymë në zemrat e tyre, se ata e kanë me një të mirë apo e kanë me një të keqë, a thu se e ka me zemër apo se ka me zemër. Neve pejgamberi sa na ka mësuar dhe ka thonë, kur e shihni një musliman që ai vazhdimisht pas kohë, po shkon në xhami dhe po kthehet, ju dëshmoni për te se është musliman. Jëna nuk e dim se e ka me zemër, se ka me zemër. E ka thonë, lene zemër, se zemëra nuk është kompetencë e juja. Pra te, për në këtë aspekt, pejgamberi sa më njëftonë dhe thotë se me një rast, kur dhëtë, qka i kanë shku disa dy vetë, edhe janë shtynë me zvetin në aspektin e asaj se kush ka të drejtë, e thotë, ju ndodhë që vërtet të më vjen dikush që prej jush që është me një fjallë ma oratorë, din ma shumë me argumentu, a ka, as ka argumente, a i din mi rëdhit ato. Din mi jeshu ato. Thot edhe në fund, Femen qadajtu lehu min khajri e khihi bishejn fela jekhudu minhu shejen. Thot nëse une gjykoj në favor të ti, ndaj lau të ti, e që është me një fjallë në bazë të argumenteve jo të sakta, por që ka dit me i radhit, thot leta din a i se vërtet ati me një fjallë une i kam dan një pjesë të zjarit të gjehenemit. Mos ta merë ate. Edhe nëse pejgamber duke qenë, për veti, po thotë pejgamber, jo unë e ti, jo gjykatësit e sotëshëm, por pejgamber al-Islam për vetën e ti që vërtet po thotë se edhe unë jam njeri si kurse ju tjetë, e dikush ka mundësi të vjen me argumente, me fjale, të zbukuron argumentimin, por ndoshta fare nuk ka të drejtë. E tjetëri nuk është, ndoshta ka të drejtë pëtësisht, por nuk është gjendje aqë edhe me ditë me mbrojtë, së është avokati mirë. Prandaj, thot nëse edhe unë i gjykoj në favor të këti që s'ka të drejt, thot nëse e pranon, thot leta din se e ka pranun një pjesë të zjarët të gjenimit. Pra, mos të bën këte edhe mos të vazhdojmë dhe mos të argumentojmë pra me paragjykimi. Por në këtë aspekt e din fort mirë edhe rastin e Usame ibn Zejdit, sa e sa herë e kemi përsërit, në atë rast kur dohërtet ka qenë në dyleftim me një prej mushrikve e i cili, në momentin kur dënë me ekzekutu Usame ibn Zejdi, ai e këndon shahadetin La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Edhe pas këti shahadeti Usame ibn Zejdi e ekzekuton këtë njeri. Edhe prandaj edhe kthehen kur e njoftojnë pejgamberin Islam se kështu ka ndodhur me një fjalë me Usamen. Pejgamberi Islam i thot e qateltaha ba'de ma qala La ilaha illallah. A e kën byt thot pasi që e ka dëshmuar shahadetin. Usame ibn Zejdi thot ja Rasulullah thot e kënoi shahadetin këtë rast për me shpëtu vetëm prej shpatës. Nuk e kishte me zemër, thot, e la shëkak të kalbehu, e la shëkak të tja kishe qelë ti zemërën, e tja shëqëjshë ti zemërën, a ti paske dashtë mja e hopë zemërën ati, me pa zemërën e ti se e tha me zemër, a pa zemër, e pat një, me njetë për të mira, po të keqë, a ti është, a kompetencija jo tja është kjo? Pejgamberi sa më hidhruhet pa ma, sa që dhe, Usame ibn Zejdi thot, kam dëshiru që vërtet, mos të isha bërë musliman deri në adit. Mos kisha qenë maherët musliman, ashtë rën me një fjallë e ka përjetu pejgamberi al-Islam këtë rast, e që vërtet pra, është argument për ne se qysh duhet ne e me veprun me zveti. Sa na kemi drejt në paragjykimet e shumëta, të cilat i kemi për fatë të keshë në me zveti, e të cilat vërtet pra, fillimisht duhet të adim se na duhet gjikojmë pra në bastë asaj që ka shohëm, që praktikohet në përdishmërin tonë, jo në bastë asaj se që kanë njësë në për zemra. Jo vetëm kjo, e dyta, është që ne të mbështetemi pra në fakte dhe argumente. E që në aspektin e fakte dhe argumente, e dim se këtë dini tëri është ingritur në bi delin, në bi argumente dhe fakte. Kul hatu burhanekum in kuntum sadikin, thuaj ju tjo Muhammed, atyre të cilët supozojnë me gjera prej të më të ndryshme, thët,
thuju atyre, silna ju argumentet e juja nëse vërtet jeni prej të sinqertëve. Silna një argumentet, ne jemi robë të argumentit. Muslimanët a veprojnë me argumente dhe me fakte, jo me hamendje. Prandaj, duhet që vërtet gjykimin ton të mbështetim në fakte edhe në argumente në këto të cilat mas pak të sot për fatë të kesh po mbështetemi. Qështja e tretë është që në të njëjtën kohë, jo vetëm të nasilin argumente dhe fakte, po edhe të ndodhë edhe aspekti i verifikimit, vërtetimit pra të argumente dhe të fakteve, lajmeve, informatave të ndryshme të cilat edhe maherët kemi folë. Kull inxha e kun fasi kun binebe in fetebejenu. A, nëse ju vjen një njeri prisht me një fjalë me argumente, me fakte të caktuara, me lajme të caktuara, po atë Allahu Gjeleshanu fetebejenu, vërtetohuni, verifikoni ato, mos ungutni mi marë si të kryra. Po, është mas e vërtet që ne nuk jemi me ndjelet, nuk jemi naiv. Duhet që pra edhe argumentet edhe faktet edhe lajmet e kështu me radhë ti verifikojmë ato. Edhe e katërta është mos ketë kundërthënje në mes të këtyre argumenteve të cilat po fillimisht mund të na duken të fuqishme të forta. Por nëse a fakti faktin e kundërshton, atëherë duhet ditë se vërtet tu kemi problem. Edhe duhet ditë dhe duhet qenë mjeshtër se si me ardhë deri te pajtimi eventualisht i fakteve, argumenteve të cilat ka mundësi nga një herë në shqyqim të parë mu duke se janë të kundërta, po ndashta ato janë të pajtuara. Apo në eventualisht, nëse vërteta, ato vërtet kanë kundërthënjen me zveti, duhet verifiku se cila është e vërteta e cili është fakt që na është duke si fakt, cili është duke vetëm në shqyqim të parë argument e nuk është fare argument, gjera këto të cilat po them se nëse vërtet, se cili prej nesh si musliman nuk i kemi parasysh këto gjëra, edhe kështu ne me gjyku në jetën tonë të përditshme, vërtet neve atër do të paragjykojmë. Edhe pra te paragjykimi gjithmonë do të na ndodhë që një herë do t'ja qëllojmë e 101 herë do t'gabojmë. Edhe prandaj nuk guxojmë që ne me e pas pra as cilësi tonën, si fat tonin, që në bas të ngutjes e paragjykimit e kështu me radhë, ne me vendos edhe me gjyku, qoft njerës, qoft të vant, gjërat të ndryshme e gjësende e kështu me radhë, gjëra këto cilat o thëmë se vërtet me këto jenë munu edhe mushriket me paragjyku. Si kurse edhe mushriket bashkohor, gjajshu me ata, me këta të sodit edhe ata dje kanë thonë, leusha Allahu ma ashrekna, wala abauna, wala harremna min shejt. Po të donë të thonin ata Allahu Gjereshanu hu, na nuk do t'i bënim shirk ati. E asë prindri ton, e asë nuk do ndalonim asgjë. Po dojke Allahu, na si shumë mushrik. Me dosh zoti, ne i vetëm dhe na bënë besimtar. Mush ishtu më ka falë zoti, që unës po besaj. Apo thoni zoti e ka ndorë. Mushrik të bashkuhor, në gjajshme me ata djeshmit, gjithashtu na thonë sot. Mirë, apo thoni ju gjithë shka ndorë zoti, se zoti pas ka desh që unë jënë pa besimtar. Që unë e pi alkohol, unë e bëj këte, unë e qishtu e pas në caktunis, po, së mu i me ndru këte. Me qëfar argumenti keti, kur të shokun tonë e kime një herë tjetën që aj po edhe aj pini dhe dje, edhe aj deri dje ishte ateist, po ja që sot po dëshmonsh, sot e ka dëshmu shadit, a kënë do një argument, a kënë do një penges të ishit pengon me elan alkoholin sot me një herë? Jo, zoti pas ka deshishtu, që unë e qishtu pas në qeni kryunë. Në qëfar argumenti kiti që ke qenë kështu i kryun, kur ti e ki atë liri relative që Allahu Gjereshanu të ka furnizu ty si njeri, e për mes cilës, në ato në dim që jenë në gjenje, po jenë në gjenje me zgjedh, po jenë në gjenje me zgjedh, ose rrugën e majtë ose djath, ose rrugën që është mesatare, po jenë në gjenje me dalu të mirën për të keqes, të bardën për të zezes, urno, pse po e gjukon, pse po e hedhë argumenti të tërka, kur ti ke mundësi, edhe Allahu Gjeleshanu ta ka dhënë këtë intelekt për mes cilit jenë gjendje me gjyku edhe jenë gjendje me dëshmu. Këdhalike këdhebe lëdhi, thash Allahu po ju thot prap, këdhalike këdhebe lëdhi në min qablihim, hëtta dhaku bëhsena, kul hel indekum min ilmin, fe të khrijuhu lëna in të biune illa dhën, wa in entum illa të khrusun. Kështu po ashtu thonin, thot Allahu Gjeleshanu, edhe ata të cilit kanë kalu para jush, para tyre, babajt e tyre, e babgjushit e tyre, e familjit e tyre, me një fjallit maheret, po ashtu, kështu thonin edhe ata, hatta dha ku besna, deri sa u erdi me një fjallit dënimi ju në përshkak të mëkateve, përshkak të kryonësis që kishin, edhe pra te thot Allahu Gjeleshanu, thuju, a keni ju me një fjallit diturije, apo se dëni diçkan nga diturija, në e prezentoni ate, nëse keni fakte, keni diturije për këte që po thoni, a thërë thot, në e prezentoni neve,
apo ille dhe apo ata nuk pasojnë posse paragjykimin, pohat Allahu Gjellal. Ata e në pasus të paragjykimit, jo të argumentit, jo të fakteve. Pra ndaj, wa in entum illa të khrusun, vërtet ju nuk jeni tjetër post gënjeshtar. Ajeti i 143 i surës El-An'am. Pra janë këto aspekte edhe gjërat të cilat në esens duhet që vërtet se cili prej nesh, me qeni vëmendshëm edhe me u mundu që ne pra gjërat me i shiqu me kësisyri edhe me i verifiku në këso mnyre e kursesi mos me qeni ne rob të paragjykimit asoj në të cilën jo pak prej neve për fat të keq në jetën tonë përdishme edhe pobin, për fat të keq jo pak edhe prej thirrësve edhe thirrëseve. E kulu kauli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu samiu.